Eduard, ju si mashkull, çfarë ju bën romantik? Është pyetje vështirë, të them drejtën, nuk e di të jap një përgjigje, po do pyes bashortën në shtëpi. Çfarë ka joshur në momentin që jemi një orë dhe mund të jap një përgjigje, por natyrshëm përpiqem të jem i sjellshëm në raport me njerëzit, të jap mirësi, më aq mundësi sa kam edhe në momentin. Vështira, ndoshta kjo është një lloj tërheqje, një lloj simpatie që krijohet në piknisje. Pastaj. A keni idhuj në politik apo jeni nga ato njerëz që jeni përpishman që jeni bashkuar politikës? Pra nuk keni fare. Jo, nuk jam bërë pishman që jam bashkuar politikës, dhe thash pak më herët, ndoshta në momentet të caktuara njeriu fillone me ndonë ndryshe, por nuk jam bërë fare pishman. Është si një lloj trashëgimie në fakt në familje. Gjithë familja ime është marrë gjagjallarët kryesisht, sepse babaina kam pas në emigracion. Janë marrë me politikë vazhdimisht dhe unë jam një trashëgimie e aktivitetit tyre. Kështu që s'jam pishman. Tani, pa tjetër, ke idhuj gjithmonë në politikë, ne tentojmë, gjithmonë politikanët tentojnë t'i kenë idhujt jashtë, kanë parë figurat më të rëndësishme të politikës, votorë shohin ato. Unë besoj se ne s'kemi nevojë, ne kemi burra gra plot mira në Shqipëri, që mund t'i konsiderosh idhuj në politikë. Për shumë, një nga figurat më të rëndësishme është edhe Zotin Nasuki, që në fakt në gjithë këto vite, ka dëshmuar vetëm mirësi dhe këtë natyrë shumë mund tjetë idhull për brezin e ri. Nuk është se kam një figurë që mund them se më ka nëzitur vazhdimisht, por e bukra e angazhimit në politikë është se këtu je me shumë njerës për i cilve mund të marrësh shumë qka dhe të ndikojnë jashtë zakoni shumë në cilën. Pra janë gjithë idhuj në rrugtimin që bënë. Zotë Fadil, cilë është pengu më i madh që keni në jetën tuaj? Këto nuk mundet t'i klasifikojmë, të themi. Mund të kemë shumë pengje. Mund të jenë të natyrës time personale, kanë të bëjnë dhe me pengje të funksioneve të mija publike. Si një pengje është pa mundësia që në kohën që kanë drejtuar Bashkinë e Beratit, të kishim ato mundësi dhe ato qasje që meriton të realisht Beratit për zhvillim, për programe zhvillimore. Pa dyshim, kosto shumë e madhe dhe pengi madhe është ajo që tha dhe Eduardi. Konsumi që i merë kohës dhe publikut politika konfliktuale, një kohë e humbur, ne kemi atë që duhet të administrojit kemi kohën. Koha është shumë vrastare në Shqipëri, dhe kohën e ka vra politika, ka këtu e gjera mbrapsht. Aqë mbrapsht sa atë që tha dhe Edi që breziri nuk po di të shplajt trurin nga modelet e këqia të gjuhës politike dhe të sjelljes politike, dhe nuk vjen me gjithë ofertat shumë të mira, nuk vjen natyrshëm që të jetë protagonist në zvendësimin e klasës politike që e ka marrë peng këtë vend. Pa dyshim që politikat e tranzicionit, zbarritjet, mos kombinimi i mundësive dhe potencialeve që ka ky vend me njerëzit e aft dhe të zot për të administruar dhe për të dhenë atë produkt qeverisje që i jep start zhvillimi dhe e përapron vendin tonë, këto janë pengje, janë, si të thashë, ko që e humbër për të gjithë. Kështu që, qofë se do japin mesazhi ky është, në më dhemë, mesazhi ky është, të administrojmë kohën, të japin koezion bashkimit, të ketë politika sjellje dhe qasje ndryshe, dhe të motivoj punën, të motivoj zhvillimin, mirëqenien, sociale, integrimin, reformat, dhe ne
ndoshta përdorim çik gjuhë elektorale edhe këtu ku jemi në këtë format ndryshe. Pse? Sepse veshja dhe syri jon rripet nga këto lloj kërkesash. Një kërkesë që nuk zgjidhet, një pritshmëri që te zgjatjet. Çfarë vlerë ka politikani? Çfarë duhet të jemi ne aty? Që dëgjojmë dhe nuk bëjmë, shikojmë dhe nuk realizojmë. Kto janë të natyrshëm. Keni menduar ndonjëherë tërheqje nga politika? Tërheqja nga politika ka dy kuptime. Ka kuptimin që ti nuk e ushtron një përgjegjësi që e ke, edhe unë përmenda atë rrugëtimin tim politik. Ka të bëj pasaj edhe me pjesën që instikti vazhdon, pavarësisht nga mandati që ke. Unë s'mund të tjetërsojë ndryshe, unë u rrita me këtë punë, edhe unë jam prezent, jo thjesht duke qenë në panele, duke qenë me mandate, duke qenë si thua në tribuna. Unë jam pjesë aktive edhe si qytetar. Kështu që na politika nuk tërhiqemi dot. Jo në kuptimin e kandidimit të radhës apo të agjendave elektorale, po në kuptimin që ne jemi bërë pika referimi, jemi bërë modele, dhe në këtë mes kemi nevoj edhe të transmitojmë, kemi nevoj edhe të mësojmë. Po jam gjithmonë i hapur të hapet krau të rive. Kështu që paka shumë në politik mund të jesh prezent edhe si qytetar, po mund të jesh edhe kështu me mandatet si që jemi nësot. Normalisht, si shtot Aristoteli, njëri është kafshë politike. Kafshë politike, pa tjetër.